apo alët në Bruxelles duhet pajtohen dhe ta përgatisin terrenin për diçka që do të vijë. Po ajo nuk do të vijë më një herë. Ajo nuk do të vijë më një herë sepse do të duhet të organizohen zgjedhje të tjera, por duhet japet përgjigje. Çka me ata që kanë fituar do të thotë mandatin të drejtën, pra, në mënyrë ligjore, edhe çka matutje, po ajo nuk mund të vijë shpejt. Kështu që unë mendoj që kryetari duhet ta dhonë betimin dhe kështu si është me këtë kapacitet, të rrethona ta ushtrojnë detyrën dhe përgjegjësitë e tyre deri në një moment tjetër i cili mund të vijë me muaj, me ndoshta disa muaj, ndoshta një vjet e tjera, çfarë do të diskutojnë. Ose edhe mund të ketë kompromis funksional që kryetari të ketë, po në përmes në kryetari dhe strukturave tjera që atje të funksionoj diçka, nga se këtë rast unë mendoj që përveç nimësimi që ne duhet ta kemi se nuk duhet bërë asgjë pa koordinuar me bashkinë ndërkombëtare, unë mendoj se edhe strukturat atje, pra lista Srpska dhe Vučići, duhet ta nxjerrin nimësim që nuk mund të bojkotojnë në çfarë do thonë, me çfarë do arsyetimi zgjedhet, nga se ligji duhet zbatohet. E mendoj se nëse dy palët e kanë nxjerrë këtë nimësim, atë do ta kenë më lehtë që ta gjejnë zgjedhje se si të procedohet matutje pas marrjes mandatit të kryetarëve. Por unë mendoj që është jo korrekte, shumë e dëmshme që djeget këj mandat, sepse atëre të mund nuk të kurgju seriose në këtë drejtim. Duko një deklarat tjetër që u bësat nga Zuleqa, këtë Zule Vrati, ishte edhe se hapja urës duhet të bëhet me dialog. Qëfar dhe thët kjo? Ajo është qështje që dhjet nga se ura është ajo që do thët në përte kalojnë qytetarët e dy pjesve, dhe ata duhet mirëpritën dhe të krijohet qetësi në të dy pjesët e qytetit që ura pastaj të jetë plotësisht funksionale, nga çdo ditë ta syja pse ai urë për shkak të simbolike nuk funksionon, dashë kemi dy apo tre ura tjera të cilat çojnë në veri për që ato funksionojnë. Kjo për shkak të mediatike dhe të tjera kjo urë është vënë simbol, simbol i problemeve dhe një fotografie për hapun kudo. Ajo një vullnet politik gjithmonë ka ekzistuar. Nga unë e shqiptarëve, si dhe mas qoftë pjesës jugore, apo shqiptarëve që jetojnë atë pjesë, para është ma tepër që është i organeve të sigurisë, pra këtu duhet bisedohet, në mund të koordinohet puna në mes të policisë këforit dhe pastaj edhe me komunat në jug edhe në veri. O është një vullnet politik, edhe pse jo që tuar në gjdo moment, por unë nuk shoh realisht, nuk shoh vullnet për këtë moment, dhe sa ne në atë pjesë nuk kemi asë institucione, letë me ndohet që ka vullnet politik që të hapet ura dhe të fillohet nga ura që të instaluan një institucionet. Me ndohet që nuk është reale, por është e drejt dhe është legjitime dhe është ide e mirë kjo. Por, pati plot të reagimet edhe për deklaratën e ti se duhet ketë ose normalizim, ose edhe mund ketë në një farforme konflikt. Dikush e konsideraj këtë si një loj shantajji për institucionet e Republikës Kosovës se duhet pati edhe pashit ketë avancim në dialog. Gjithmonë situata komplekse në veri, sa herë rështon, pra vetë faktin nuk është një situatë normale, pra nuk është një situatë që mund të shohemi në Prishtinë, Prizren, Gjakov, apo diku tjetër, kjo është një situatë specifike, kërkon angazhime specifike për këtë pjesë, nuk mjafton vetëm e drejta.